Më lejoni që në emër të banorëve ta falenderoj Ministrinë e Infrastrukturës që dha lajmin pozitiv për hapjen e tunelit Murrizës. Më lejoni njëkohësisht të them që vendosja e kabinave elektrike në zonën e Murrizës dhe në zonën e Vilzës është një tregusi për kujdesjes që ka kjo qeveri për qytetarët. Nisur për të sill disa nga shqetësimet, jam i bindur që banorët e kryeqytetit e shohin situata reale se si është katandisur këtu. Një opozitë e cila kërkon të gjejë të drejtat e saj për të marrë leadershipin dhe një majorancë që ka problemet e saj. Prandaj, të nderuar qytetarë, të jeni të bindur që ne do vazhdojmë të jemi me ju për të përmbushur të gjitha objektivat që i kemi dhënë vetes. Vetëm duke qenë së bashku, do të ndryshojmë dhe do të realizojmë të gjitha objektivat me bindjen e plot që vëmendja dhe përkujdesja e kësaj qeverie të shkojë të çdo qytetar, të çdo lagje dhe të çdo banor. Faleminderit. Nderuar deputet, ju lutem, vijoj me diskutimin. Turp t'ju vi juve që ndaloni kolegët. Ju që e dini që jeni të përjashtuar dhe pengoni kolegët tuaj të ndjekin sallën. Juve t'ju vi turp. Ju lutem, jemi në seancë për diskutuar për problemet e zgjedhjeve. Atëre, ju lutem, fjala për zotin Etienne Xhafaj. Mund flisni nga vendi zoti Xhafaj. Jo, nuk provokoj, po vazhdoj me seancën. Ju po provokoni. Të nderuar qytetar, ne nuk na vjen turp të flasim për problemet tuaja që janë ato për cilat ne jemi zgjedhur dhe për cilat qëndrojmë këtu sot. Për të folur jo vetëm për halle politike, po për të folur për ato që janë zgjidhjet që duhet sillin për ju. Për ato projekte që nuk arrin. Jemi me pamjet e drejtë për drejta përpara kuvendit të Shqipërisë, aty ku po zhvillohet një protestë.